Tash, me mua është një mysafir, një këngëtar që e kemi po, e kemi dëgju, e tash më ka përgatitur edhe një projekt të ri. Egzon, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Egzon Pireci, i njohur më së shumti, nuk e di nëse veç edhe mendon kështu njëjtë, ndoshta je hunën më të madhe, kemi prit prej teje me bashkëpunimin me Rozana Radin. Edhe kjo është, po unë po menoj që je hunën më të madhe mora si gjysë finalistë dhe Voice of Albania 2, edhe mandej rrjedhje dhe bashkëpunimi me Rozanën, e kështu që u kombinun të dyat. Ishte vështirë me arrit, apo njihej edhe ma herët ndoshta me Rozanën? Jo, me Rozanën u takum rastësisht kur ishim gjysë finalistë të Këngës Magjike, isha edhe unë me një duet me Kuran Krasniqin, edhe aty gjatë ma betit ja lëshova kongën. Ta shikom si ide, pa pas kur gjo planifikim kështu, edhe tha jo, unë ja s'ka. Edhe lindi mirë. Krejt kjo soli edhe tek përbashkëpunimi, që po e cilë sa i shumë sukseshëm, me qenë se është dëgju kënga dhe është pëlqim mjaftëshëm. Po, deri vonë, bile edhe unë, kërë më ka të regu lojbën, kom mendu që Egzoni vjen prej Shqipërisë. Se kom di që je prej Kosovës. Ja, jam prej Kosovës. Se edhe në këngë pak thikë se jëtë lakohet me dialektin e Shqipërisë, Toska. Po, s'pëdi. Ndoshta që këto dy projektet e fundit, si Amormi o si kjo e fundit Maraklike, është ma verzion të mam kosovar që kështu zhargon, edhe po mendoj që me këto pak e kum pozicionu vetën që jam i Kosovës. Okej, kështu që nuk është diçka që lëmsh me prejonës të këzonit që dënë me t'inglusi? Jo, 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 po mendoj që ashtu zakonisht mundohem që këngët kur t'i bëj si që është folin jetën e përditshme, kom qef mi plasu edhe në këngë atë fjallë dhe atë shargon, së përdi si me thonë, edhe absolutisht nuk kam qef shtu me dali shtirur, fëjnë anej. Okej, që prap me qëpnisë, që shtojmë na në Kosovë i shtirur? Falc. Faleminderit. Kënga dhe projektit i fundit është Maraklike. Ka pak një tekst? Jo fërtë të shpesh këtu tek ne, edhe pse tekste të lifare na dëgjojmë, po se di, nuk është që e kom prit kure e dëgjova këngën. A ki pas dilema? Po, lala kom dilema, shakun bo po thamë. Po mendoj që erdhë shumë natyrë shumë si refren kështu, për shkak që tekstin edhe vjen melodike, mënyrën si kom u konë forma e këngës edhe si kom e këndu i kom u bo vetë, edhe po mendoj që është pak provokuse, po këto kur po më pysin tjertë pëse bre kështu, pëse tekstin, po thamë këto e kom u bo për adoleshenta. Po mendoj që e kap një mosh pak ma të ri, edhe për shtatët, është pak provokuse. Reagimet e njështë dhe për pos kësoj pytje që ta pas kam bu pse këtë tekst, po mendoj ke marrë edhe komentet mira, po ma mërmendja me qenë se si tashtaj Lojmana është këtë tekstin provokus, është një melodi shumë e mirë, është diçka verore, ma ndaj edhe klipin kur e shë, është i bukur, ka edhe gjana pozitive. Beson Blerun ku më prit me më sulmu edhe ma shumë njështë me më thonë pse kështu ose pse ashtu, ndoshta unë e ku marrë shumë të egzageru me këtë punë, ndoshta jenë bo imun prej asaj qëfar po dëgjojnë edhe sa transparent jonë këngëtar tjerë në tekstet e tyne edhe në përmbajtjën e fabules këngës edhe të asaj që shprejnë, e po faleminderit, po nuk unë pasë shumë kritika kështë. Okej, e rëndësishme është që projekti po vazhdo në pëlqejet, pa marë parasysh krejt kësaj. Gjithashtu e këzoni dim që nuk e ka hiq probleme këndu live. Jo. Pat instrument nuk pat, ha? Po, po. Që beten që kome lut me knua, po? A pat e që ti nstek kur bune. Po, zakonisht kur tojnë që e di që e vjen diçka. Hajde, qka puna këndon? Para se që ta shojme edhe videoklipin. Po, s'po di qka për shumë këtë që dash në i preferenc. Në i sen verore. Një prej këngëve për shembull që e kim ma të preferume, që e këndon me ma shumë qef në mramje live. Okej, është një këngë që ka qenë fituse e Zambagut Prizrenit, Mati, që unë në gjitho që thkun kur kërkënoj edhe e këndoj me shumë qef, është refrenin për e këndoj veç. Hape zemrën shpirt, se më mbyti mali, kam dy fjali ruaj për ty,
Do t'a puthi buzën e zjartë, do t'i puthi sytë e zi. Faleminderit shumë për këtë këngë. Challenger, Eduard Rukizi, e kështot prej krejt, edhe prej shikuzve këtu që i kemi të aneshëm, edhe ljabit. Qka kita dhe? Qka të sot? Ure kam një surpriz për ljabin. Mami jam e don shumë ljabin. Se se mure me veti me ta. Se mure se është me një darsëm. Të hola jam. Atë jam qojmë në ljabin. Edhe seriosisht, është ljabi është favorit për mamin, edhe gjithë më dhe qive që shkesh, qisa i mirë, që gjithë gjithë të kesh. Po. Edhe më tha, mja pru këtë qokolat që u ka feju. A, qisa mirë, ani qokolat kësi e zvitrat, që jënë të mira. Ja, kvalitet është ljabi. Hajde, hajde, jo, po të kam pru dhurat. Se më smet po, mami thot ja si e gëdhon ljabi. Që, të bëjmë një selfie me qokolat, kështu. Hajde. Birona, po kyqë është një selfie, ja? Po, po Edhe t'u kesh ato. Plumëtur. Faleminderit shumë. Shkoft omël. Faleminderit shumë, inshallah gjithmo. A një qikulladat e zvitës që ajo. Qikulladat e zvitës. Faleminderit shumë, respekt. Shumë t'ma. Mos qaj ne kush me tanë për mua jo. Jero unë, sigur të arën tjetër kam e më fa. Jo, jo, gjitha. Do, asë më dijetë. Kam një bërë t'i bugën. Ani, rritë. Egzon, faleminderit shumë. Kongën për ndëgjojmë projektin tënë të fundit, edhe pse... Marak Likë. Marak Likë. Ja ta shosht edhe urari, pashtatë shumë. Marak Likë. Jo, mos më aknoni mu, zahënë. Vesë mu i miftu shikus me pa projektin Matrit e Gzonit. Edhe me këta me përmbyllë edhe këtë biset. Faleminderit shumë që të patëm sot këto. Faleminderit shumë për apsiran, ishte knatësi edhe undiva shumë i faleminderit. Herën tjetër, shumë. Herën tjetër, ti smet nuk të haroj bjena. Në gjuna. Herën tjetër, shukës të ndëruar e këzoni vjen me tepsit baklaves. Lap për bjeronet, lap edhe bojmë për hajrë. Prej kujt. Për hajrë, bojmë. Prej kujt. Prej gjishës. Jo, jo, të bojmë për hajrë. A, po. Si dhije, ta të piju shadërbonit në herë. Jo. Bune pive, ujnë e shadërbonit. Mete ma atje. Prezen, a? Gjeroni, shkojmë. Një dhe tre, Maraklike. Maraklike. Maraklike je, kjo shije prej aeroplonit. Maraklike je, ti ja kalcon po sja je pas njonit. Maraklike je,